E gjithë kjo filloi me një grant nga qeveria. Tani marrim para në dorë për akcizën e naftës, si dhe për TVSH-n, për traktorë dhe plera kimik edhe të tjerë. Dikur më duhet shkoja në Tiranë. Tani shërbimin e kam në Batori. Ka kompjutera dhe internet në çdo shkollë. Tani me këtë rrugë arrimi shpejt në treg. Për politikën e Ramës do të ndalej prodhimin duke kalbur në fushë. Duke ndihmuar prodhuesit e hujit. Ai zot e di fare për ne. 8000 kilometra rrugë rurale, 1000 shkolla, mbi 300 qendra shëndetësore. Dhe demokratët kanë mbrojtur fitimet e fermerëve. Dhe do t'i trefishojmë grantet për fermerët dhe bizneset rurale. Ka akoma shumë punë për të bërë. Së bashku, përpara.